Të ndërhyrje, unë nuk kam qenë në dijeni, kur më tha Arneni, ajo është, s'ka më kriminale se ajo. Nuk, nuk mundesh të ndërhysh në një ndërtim si ajo, shqipe. Kjo, kjo i ngjan këtyre... Pas tërmetit, rindërtimi pas tërmetit. E, mas tërmetit, eksakt. Këto janë ndërtimet e reja. Tani më shumë se ato më ngjajnë me ato kolibet e betonit që janë bërë ke, ke piramida, për shembull. Cilët kolibe? Janë bërë ca, ca ndërtesa, ca kafene betoni rreth e rrotull pira, ish ah, piramidës. E, e, edhe ata, tamon. Po, ndërhyrja atje është, është një gjë e jashtëzakonshme për arsye se e largon, e largon në kohë atë nga, nga momenti i ngjarjes. Ngjarja më e madhe e Spaçit është revolta, edhe, edhe vetëm për atë mbahet Spaçi që përmendet. Edhe ajo që ka vlerë ke revolta, se janë gjitha njëna, njëna në tjetrën, janë të ndërthurura,